Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Emisioni Opinion ka ndruar sot disi strukturën dhe vendodhjen e tij. Nga studioja e përjavshme e televizionit Klan është vendosur në një pallat gjiganti, dyti për nga madhësia në botë, ose godina e dytë më e madhe në botë, e cila njihet si një nga deliret më të mëdha, padyshim një nga veprat më delirante të njërit prej diktatorëve më të ashpër të Evropës, Nicolae Ceausescu. Quhet Pallati Presidencial, Pallati Presidencial i cili do të përmbledhte godinën, rezidencën e tij të banimit si dhe zyrat qendrore të diktatorit atëhershëm në Rumunë, një vepër gjigande e cila mbeti pa mbaruar, padyshim një prej veprave e cila hëngri një pjesë të madhe ose konsumoi një pjesë të madhe të kursimeve të popullatës rumune të asaj kohe, që mbolli mjerim dhe vuajtjen në Rumaninë e kohës, një vepër e cila mbetet sot si shenja ose si simboli i dështimit të një regjimi, i dështimit të një sistemi, i dështimit të një filozofie, që ishte ajo e izolimit komunist. Pikërisht në këtë godinë, pra në këtë sallë ku emisioni Opinion po bën sot, po kryen sot një pjesë të intervistave që do të ndërmarrim në vijim, pra pikërisht në këtë pallat, si për ironi të fatit, Shqipëria ka kryer aktin e parë të saj zyrtar të rrugës drejt antarësimit në Europë, që prej dhjetori i largët i vitit 1990, kur thirrja e duam Shqipërinë si gjithë Europa ishte thelbi i protestave që sollën në rrëzimin e regjimit komunist dhe instalimin e regjimit demokratik në Shqipëri. Kjo është hera e parë që Shqipëria i afrohet ose bëhet pjesë, ulet në tryezën e përbashkët të vendeve europiane. Veç Bashkimit Evropian, njëri prej objektiveve madhore të Shqipërisë, NATO ishte objektivi i saj i dytë i madh, që prej vitit 1992, ku Shqipëria dorëzoi zyrtarisht kërkesën e saj për antarësim në NATO, në mos gaboj në maj të vitit 1992, deri tani kanë kaluar 16 vjet. Kanë kaluar 16 vjet që Shqipëria të bëhej anëtare e vendeve anëtare të NATO-s. Pra sot Shqipëria ka marrë ftesën për të vazhduar antarësimin e plotë, që sipas gjitha gjasave mund ndodh nga 1 deri në 18 muaj, pra nga prilli i 2009 deri në fund të vitit ardhshëm, për të bërë antar me drejta plota, për të bërë antar i aleancës më të madhe të globit, për të bërë antar i aleancës më të madhe jo vetëm të sigurisë, po dhe të klubit të vendeve demokratike me parimet të spikatura demokratike. Në një mënyrë ose një tjetër, përmes këtij antarësimi, Shqipëria bëhet sot, garantohet sot, jo vetëm prej saj vetë, por edhe prej vendeve tjera që sot e tutje do të jetë një vend i padiskutueshëm demokratik, që do të jetë një vend i sigurt. Në fundit, siguria ose antarësimi i sotëm i Shqipërisë sjell një siguri për gjithë rajonin. Antarësimi i sotëm i Shqipërisë është një hap shumë pozitiv, të jetë pozitiv për Kosovën. Shqipëria do të ketë në shumë shpejt një vot në Aleancën e Atlantikut, e cila nga ana tjetër ka marrë përsipër sigurinë e Kosovës. Padyshim është një hap madhor të cilin do ta përcjell, e kemi përcjell gjatë edicioneve qendrore të lajmeve të televizionit Klan hap pas hapi, por do ta përcjellim dhe nga ky moment në emisionin Opinion përmes një serie intervistash, do të rikthejmë dhe njerë në vëmendjen tuaj gjithë atë që ka ndodhur sot paradite rreth mesditës në të vërtetë, kur sekretari i përgjithshëm i NATO-s dhe presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës kanë ftuar presidentin Bamir Topi dhe kryeministin Sali Berisha që të marrin ftesën e Shqipërisë dhe të përshëndesin samitin. Do të ndiqni edhe një herë të gjithë të seancë historike për Shqipërinë, e cila padyshim do të shënjojë thellë të ardhmen e shqiptarëve. Më pas do të ndiqni një intervistë me kryeministin e Shqipërisë, zotin Sali Berisha, i cili ka qenë sot të jetë i kërkuar mediatikisht, i cili ka qenë në qendër të vëmendjes të kamerave dhe që padyshim ka konsideruar këtë si një nga objektivet më të mëdha të jetës së tij. Më pas do të vazhdojmë me një intervistë të presidentit të Shqipërisë, zotit Bamir Topi, i cili po ashtu ka qenë gjatë Samiti, jo vetëm kryetari i delegacionit, por padyshim edhe një prej personaliteteve të rëndësishëm që pati fatin që të nënshkruante në një farë mënyre simbolike antarësimin e Shqipërisë në NATO. Për të vazhduar më pas me një mbyllje tjetër. Pra nga ky pallat gjigant i cili ishte ëndra delirante e njërit prej diktatorëve më të ashpër të Evropës, Shqipëria ka marrë, ose në këtë pallat gjigant, Shqipëria ka marrë ftesën NATO. Ashtu sikur se u tha, vendi i thuajse 1 milion bunkerëve, vendi i cili kishte ngritur psikozën e izolimit për të ruajtur nga një sulm i mundshëm i NATO-s ose Traktatit të Varshavës, ka aderuar tashmë pikërisht në këtë strukturë nga e cila tenton të mbrojë. Presidenti dhe kryeministri i Shqipërisë janë ulur pranë presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, janë ulur pranë
sekretarit përgjithshëm të NATO-s, duke shpresuar që së shpejti të jemi pjesë e tyre. Vazhdojmë me intervistat dhe rikthehemi më pas. Të nderuar teleshikues, pothuajse ka mbaruar samiti i NATO-s në Bukuresht, samit në të cilin Shqipëria ka marrë ftesën për të anëtarësuar NATO. Është hapi i parë, sikurse e kemi thënë dhe gjatë gjithë transmetimeve drejt për drejt, është hapi i parë konkret drejt integrimit të Shqipërisë në familjen europiane. Dy nga objektivat madhore, integrimi në NATO dhe integrimi në Bashkimin Evropian, kanë marrë përgjigjen e parë. Kryeministri Sali Berisha do të jetë në këtë intervistë, e cila do fokusohet vetëm tek samiti i sotëm dhe tek ajo se çfarë përfaqëson anëtarësimi ose marrja e ftesës për Shqipërinë. Zoti Berisha, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dukeni shumë i emocionuar sot, keni bërë një tur televiziv, keni folur për mediat e huaja më shumë se sa për ato shqiptare. Sot realisht për çdo shqiptar dhe për mua është një ndër ditët më të veçanta të historisë sonë. Anëtarësimi i vendit të NATO ka qenë një projekt ëndër, i shpallur në dhjetorin e 90-s. Anëtarësimi i Shqipërisë në NATO shënon, apo kjo ditë sot, shënon ndarjen e historisë. Shqipëria ndahet nga historie e pasigurisë. E keni përdorur vazhdimisht, çdo më thënë ndahet nga historia e pasigurisë. Dhe në mbrapa, një periudhë në të cilën ajo dekada dhe shekuj nuk për mungesë të lirisë nuk mundi të ndërtoj të ardhmen. Hynë në një periudhë si vend i lirë, hynë në një periudhë të re ku ka sigurinë më të madhe për liritë e saj. Sot siguria më supreme. Si siguria, po edhe si për liritë e saj. Sigurisht sigurinë për liritë e saj, kjo ka vlerë. Kjo ka vlerë të jashtëzakonshme. Sepse liria dhe të ardhmja janë të pandara. Pra, hynë në një aleancë të sigurisë kolektive si forma më supreme e sigurisë sot në botë. Hynë në një aleancë me shtyllën më kryesore të lirisë botërore, me superfuqinë më të madhe të gjitha kohërave Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe, pak paradoksale Francën, që Shqipëria e Gjermani, cila kishte përcaktuar SBA-n si armikun e saj kryesor, fasulet në një tavolinë me të, zoti Berisha. Ndaj dhe theksova, nuk mora ato propagandën, por mora bunker, si simbol i të shkuarës sonë me të hidhur, dhe ftesën e marrë nga Shqipëria në pallatin që ndërtoi diktatori duke zhytur në ri kombin e tij, siç e zhyti Hoxha në ri dhe mjerim kombin me bunker. Dhe kjo mu duk mua, prandaj u emocionova. Kisha ndjenjë se po përjetoja një mrekulli, por kjo ishte mrekullia e lirisë. A patët frikë, zoti Berisha, deri në momentin e fundit që mund mos ta merrnim ftesën, dhe cili ishte shkaku që trembeshit? Jo, që themi sinqert, kam qenë i sigurt se kam besuar plotësisht se do marrim ftesën, se meritojmë ftesën. Natyrisht të them që a kam qenë 100% i sigurt, 100% i sigurt do të bësha vetëm kur të vendosim. Çfarë ju hezitonte? Çfarë bënte të hezitoni? Kam patur fillimisht disa më dyshje se mund të ndikoheshim edhe nga zhvillimet rajonale. Në Maqedoni kryesisht? Jo vetëm Maqedoni më pak, por mund të kishte domethënë një ide që ky rajon akoma nuk ka stabilitetin e duhur dhe të presim, por kjo nuk u ndodhi, përkundrazi. Është vlerësuar një nga faktorët kryesor. Domethënë, çfarë është vlerësuar te Shqipëria? Spari është vlerësuar suksesi frymëzues i reformave të këtyre viteve të fundit. Edhe kjo u bë evidente nga ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian. Është vlerësuar roli pozitiv i Shqipërisë gjatë gjithë këtyre viteve në paqen dhe stabilitetin ballkanik. A përbën një problem për ne, ose për vijshmërinë e mëtejshme, rrugën e mëtejshme, mos marrja e ftesës nga Maqedonia? Nuk do ta quaja mos marrje ftese, sepse për sa u përket reformave
dhe performancës në raport me kërkesat e NATO-s, Maqedonia i plotësonte ato. Por ajo kishte një problem për të zgjidhur me fëqinë e saj Greqinë. Problemi i cili, sa po të zgjidhen, i jep mundësi Maqedonisë të marrë ftesën, pa u mbledh Samiti. Zoti Berisha, po për Kosovën, që avantazh është anëtarësimi në NATO? Avantazh i madh është për Kosovën. Në ç'kuptim? Tani, në kuptimin e stabilitetit, Kosova është një epicentër madhore stabiliteti në Ballkan. Një nga epicentrat më madhore të stabilitetit, për shkak se aty janë forcat e Aleancës Atlantikut Veriut që ruajnë stabilitetin në Kosovë dhe me gjërë. Por, fakti që shteti shqiptar i Shqipërisë përshkon hartën e rrugës, për në NATO, është njëkohësisht një besim se Kosova, edhe kjo një shtet shqiptar, do të përshkojë të njëjtën rrugë, madje më thjesht, madje më shpejt. Kur njëra pjesë e kombit ka bërë gjysmën e rrugës dhe tjetra ka më thjesht, e ndihmoj njëri tjetrin. Zoti Berisha, ndërkohë një nga pikpyetjet kryesore është pse Shqipëria u vonua 17 vjet për anëtarësimin NATO. Keni qenë ju presidenti i vendit atëherë kur keni dorëzuar kërkesën për anëtarësim, jemi 17 vjet vonuar. Shqipëria është vendi i parë që me zërin e opozicës të vitit 90 në dhjetor të vitit 90 ka kërkuar anëtarësimin në NATO. Në vendet e para që firmosi partneritetin. Por Shqipëria pati poshtë përpjetat e saj, të cilat e ngadalësuar në procesin e integrimit, sidoqoftë, blendi pavarësisht nga ato, duhet të themi se bashkëpunimi me NATO u ruaj të gjithnjë. Në shkuptim. Shqipëria ka patur një bashkëpunim të shkëlqyer me NATO në rajon. Portet, aeroportet, territori saj në të gjitha rrethanat kanë qenë dispozicion të NATO. Kush e ka vonuar atëherë ka gjatë Shqipërinë? Proceset demokratike kanë vonuar ka gjatë Shqipërinë, sepse NATO është parazgjithash një aleancë politike. Ushtria ka bërë progres të madh, nuk ishte ushtria ajo që ishte problemi kryesor. Jo. Zoti Berisha, a ka shanse Shqipëria të anëtarësohet NATO brenda prillit 2009? Unë nuk caktoj afate, por ajo që bëj unë përpiqem të shkurtoj sa më shumë afate. Unë për këtë zotohem. Tani, që të them se brenda prillit duhet të sigurohet i gjithë ratifikimi nga 26 vendet. Dhe ne do përpiqemi, por nuk mund të përcaktosh agjendën e 27 parlamenteve kaq thjesht. Gjithsesi, që nga ky moment që kemi marrë ftesën dhe deri në anëtarësim, ç'duhet bëj Shqipëria? Shqipëria duhet procedojë thellësisht me reforma. Në shkuptim? Reformë elektorale, reforma të tjera. Mbi Shqipërinë sot u vendos besimi më i madh se në gjitha kohrat në saj. Këtij besimi, Shqipëria duhet i përgjigjet me përgjegjësinë më të madhe. Dhe përgjegjësia më e madhe është... Cila është përgjegjësia? Këtë deshatosha. Përgjegjësia më e madhe është procedimi me reforma dhe vetëm reforma. Nga se varet shpejtësia e këtyre reformave? Nga bashkëpunimi në emër të këtyre parimeve midis mazhorancës dhe opozicës. Në takimet që ju keni pasur jashtë atyre zyrtare, pra në takimet informale, cili është perceptimi për Shqipërinë? Mua më duket se ka një perceptim realisht pozitiv, një vlerësim realisht pozitiv. Dhe Shqipëria ka qenë, si pranoj ky votim, Shqipëria mori vlerësimin më të lartë për arritjet e saj. Për arritjet e saj. Zoti Berisha, doja t'ju pyesja, duke u fokusuar tek Samiti i sotëm, kanë qenë 3 tema kryesore. Ka qenë problemi i Maqedonisë dhe zgjerimi i NATO-s me anëtarët e rinj, pra Kroacinë dhe Shqipërinë, ka qenë problemi i Afganistanit dhe ka qenë problemi i zgjerimit ose tentativa për të ftuar dhe Ukrainën dhe Gjeorgjinë në NATO. Po nis nga e para. Çfarë solli zgjerimi i NATO-s? Si e perceptuat? Zgjerimi i NATO-s solli në radhë të parë
përfshirje në këtë aleancë të shkëlqyer të dy vendeve të Ballkanit, të një rajoni që ka qenë në konflikte gjerë pak vite më parë. Dhe bën më të sigurt kjo krahun juglindor të NATO-s. Por Samiti solli gjithashtu perspektiven e qartë për të antarësuar në NATO të vendeve si Ukraina dhe Gjeorgjia, pra shtrirje drejt vendeve të lira të kufive të NATO-s. Përse Ukraina dhe Gjeorgjia nuk patën shansin që të fillojnë procedurat? Sepse patën diferenca në qëndrime, por kompromisi mu duk mua se ishte një kompromis i favorshëm për këto vende. Unë takova presidentin Saakashvili, ishte i kënaqur nga kompromisi. Ishte i kënaqur nga ajo që ka nga arritur? kompromis, sigurisht. Ndërkohë pati komente sipas cilave dështimi i Maqedonisë për ta marrë ftesën në këtë samit dhe pamundësia për t'i ftuar direkt edhe Gjeorgjinë dhe Ukrainën ishte një lloj dështimi i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo, nuk mendoj se dështuar. As pak. Spari për Ukrainën dhe Gjeorgjinë u përcaktua qartë që këto dy vende do të antarësohen në NATO. Çështje kohe, siç ishte pavarësia e Kosovës. Pra, don kohën e vet, por qartësisht. Për sa i përket Maqedonisë, një vend vuri veton Greqia sepse nuk u zgjidh problemi i emrit. Dhe kjo është lart për të zgjidhur. Ky akt pra që ndodhi me Maqedoninë, mosmarrja e ftesës me njëshme, a mund t'i radikalizojë situatën në Maqedoni? Mund t'i improjoj grupet radikale, por nuk mund të destabilizojnë këtë vend, sepse ky vend ka një perspektivë të qartë. Atlantiste ka një perspektivë të qartë europiane. Cili do ishte qëndrimi i shqiptarëve të Maqedonisë në këtë rast? Qëndrimi i shqiptarëve të Maqedonisë është i shkëlqyer. Janë pro-atlantistë. Kanë bërë çfarë kanë patur në dorë dhe do bëjnë ç'të kenë në dorë që vendi i tyre të integrohet në NATO. Po problemi i Afganistanit, zoti Berisha, që ishte po shumë problemi i prekshëm. Problem madhor. Problem shumë madhor. Shpresojmë që të shumë fishohen ndihmat për këtë vend. Fitoria e demokracisë në Afganistan është e një rëndësie botërore. Ne do rrisim kontributin tonë. Si do të arrisni kontributin? Do dërgojmë 2 njësi për stërvitje e ushtrisë afgane. Do dërgoni 2 njësi për të stërvitur? 2 skuadra, 2 njësi për të stërvitur ushtrinë e Afganistanit. Ju thatë gjatë samitit sotëm, gjatë fjalës, që Shqipëria do të rrisë edhe më tej kontributet e saj për pjesëmarrjen në NATO. Pa diskutim që Shqipëria do të arrisë në kufirin maksimal të mundshëm. Në ç'kuptim? Me pjesëmarrje me trupa, me kontribute? Me trupa dhe me të gjitha. Shqipëria do të përgjigjet të gjitha detyrimeve që rrjedhin nga ky akt. Zoti Berisha, fakti që Shqipëria ka marrë ftesën për NATO, si do ndikojë në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian dhe në liberalizimin e vizave? Ndikon pozitivisht shumë. Ndikon shumë pozitivisht. Shqipëria tani është antar, ju e qimi që vendet antare të BE-s janë vendet NATO-s, me një përjashtim vogël. Kështu që kjo përbën një nxitje më të madhe për shpejtim procesin integrimit dhe për liberalizimin e vizave. Për heqjen e vizave, cilat do të Pa diskutim shumë më tepër, ndikon shumë pozitivisht. A keni pasur një ide që vizat mund të hiqen brenda mandatit tuaj? Është e mundshme apo jo? Do bëj çdo përpjekje. Nga se varet kjo, zoti Berisha? Varet më shumë nga dokumentacioni, nga ID card, regjistri elektronik dhe përpjekje tjera. Që të cilat janë rrugë të mbarë sipas jush? Shumë të mbarë janë. T'ju bëj dhe një pyetje. Fjalimi juaj sotëm ishte një lloj kontrasti me të shkruarën. E kishit shkruar vetë? Sot kam folë me zemër. Në ç'kuptim? Çdo fjalë më buronte nga shpirti dhe zemra. E keni pritur kaq shumë këtë rast, zoti Berisha? Më shumë se çdo ditë tjetër. Meqense ju keni thënë që objektivat tuaja kryesore kanë qenë zgjidhja e problemit të Kosovës, zgjidhja e NATO-s dhe problemet të lloj. Cili është akti i ardhshëm që ju e keni si synim tuaj? Duhet të shpejtojmë, duhet një Shqipëria të bëhet antare e plotë e NATO-s dhe të shpejtojmë procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Kur mund ta?
mund të ketë një përgjigje? Kur mund ta marrë Shqipëria statusin e vendit kandidat? Blendi, nuk mund përcaktoj një vit, por një gjë është e sigurt. 2 vjet e gjysmë më parë ishin shumë të pakt ata që besonin se mund të merrej ftesa në 2008. Për çfarë arsye? Sepse shifnin vendin, situatën në cilën ndodhej, krimi, korrupsioni, ligji e të gjitha këto. Dhe mirë, po kjo u bë realitet. Kjo u bë realitet. Dhe për këtë ka një merit jashtëzakonshme reformat e këtyre 2 vjetëve të fundit, të cilat bën të mundshme që miqtë tanë, presidenti Bush, kryeministri Brown, presidenti Sarkozy, kancelarja Merkel, Romano Prodi, të gjithë shumë miq dolën. Po miq dolën ta, se pak ta s'bëshim dot në ata. Se mirin do të ftesen pak ta, jo, se mirin do të ftesen. Pa bind këta dhe shumë të tjerë, pa bind kryeministri e Hollandës, kryeministri e Danimarës, të gjithë kryeministrat me radhë, të gjithë ka njësej, i Slovenisë, të gjithë pa prej, i Polonisë, kjo ishte një i Hungarisë, Bullgarisë, janë i Çekisë, janë të gjithë që kanë fjalën e tyre, vendet balltike, që na kanë mbështetur fuqimisht, Norvegjia, Kanadaja. Takova sot prapë kryeministin e Harper, Islanda, që të gjithë kanë fjalën e tyre në këtë proces. Zoti Berisha, në fakt gjatë fjalimit sotëm, gjatë fjalimit përshëndetës, ju falenderuat fillimisht presidenti Bush dhe pastaj sekretarin e përgjithshëm të NATO-s. Ishte një lapsus apo ishte i qëllimshëm? Tani që ishte dekani i Samitit. I Samitit. Në ç'kuptim? Sepse kryesonte Samitin bashkë me sekretarin e përgjithshëm. Po unë edhe kaq i kthjellët në protokolle nuk jam, po gjë do të them këtu që roli i tij ka qenë përcaktues për këtë ftesë. Dhe unë edhe i sekretarit përgjithshëm, unë falenderoj edhe sekretarin e përgjithshëm. Dhe ishte pjesëmarrja e parë në një samit të tillë ai. Nuk mund mos kisha edhe emocione, natyrisht. Zoti Berisha, nesër në mbrëmje ose pas nesër në mëngjes, në të vërtetë ju do të takoheni me presidentin Bush në Kroaci, në Zagreb të Kroacisë. Përse ky takim? Tani është për të konfirmuar. Po? Është për të konfirmuar, ajo ka qenë e shpallur që mund të takoshim të 3 vendet. Si do t'jetë agenda do ta shohim. Mbas mosmarrjes ftesës Maqedonisë mund të ketë ndryshime? Jo, nuk e di, akoma s'kemi, do ta qartësojmë. A patët në një rast kontaktoni me presidentin Bush gjatë samitit? Pata rast dhe falënderova me shumë zemër. Falënderova presidentin Bush, falënderova kryeministin Brown, falënderova kancelaren Merkel me cilën ishim ngjitur gjatë drekës, falënderova presidentin Sarkozy, falënderova kryeministrin e Hollandës, kryeministrin e Danimarkës, Luksemburgut, falënderova të gjithë kryeministrat i falënderova. Ishte një rast i shkëlqyer për mua për të shprehur mirënjohje për këtë besim që vun. Pa mbështetjen e të gjithë atyre nuk bëhej kjo. Dëgjova gjatë samitit që disa lider ju thoshin mirë se erdhët, ju thoshin antarëve delegacionit shqiptar mirë se erdhët. Pra mirë se erdhët në NATO, në këtë çfarë bërin. Në fakt e meritojmë apo jo që të jemi antar të NATO-s? Në fakt e meritojmë plotësisht. E meritojmë me rezultate apo e meritojmë sepse me rezultate dhe keni i bindur që pa rezultate nuk merrej. Absolutisht nuk merrej pa rezultate. Askush për lmosh, për mëshirë nuk t'jep një vend të tillë. Përkundrazi, 2 vjetresh duke na bërë të qartë që do të vlerësojmë mbi bazën e arritjeve dhe rezultateve. Cilat ishin vërejtjet që ju bën zoti Berisha? Sot ishte vetëm fest, s'kishte vërejtje. Atëherë kam ndonjë pyetje të fundit që mos ju mbaj gjatë se e di që sot keni folur vazhdimisht. Ju ishit në delegacion bashkë me presidentin, pra 2 krerët më të lartë të shtetit. Si janë raportet tuaja me presidentin Topi? Me presidentin Topi, raportet janë shumë të mira. Janë ato raporte që kanë qenë gjithnjë. Unë kam raporte edhe njerëzore, kam raporte edhe zyrtare. Isha shumë i lumtur, i kënaqur, që vendi im përfaqësohej sot në nivelin më të lartë. Dhe hera parë që Shqipëria vjen me delegacion nga i gjerë. Në një akt me historikun për Shqipërinë pas shpalljes pavarësisë. Për Shqipërinë e kam fjalën. Sepse
e thash dhe në fjallat, ne kemi patur histori mbijeteske. Kjo është e vërteta jonë. Dhe tani hymë në aleancë politike ushtarake me fuqit më të mëdha të planetit. Fati madh me sa duket. Me vendet më të lira të botës. Fati madh me sa duket, zoti Berisha, ky për shqiptarët i këtij viti, që morën pavarësinë e Kosovës me 17 shkurt dhe ftesën për NATO 3 prill. Ky shekull po ç'bën pa udhësi të shekullit që shkoi. Atëherë ju falenderoj dhe edhe unë ju falenderoj ju shpresoj që do kemi raste të tjera. Dhe të gjithë shikuesit tuaj. Ka qenë kjo një intervistë e shkurtër me kryeministrin Berisha në samitin, në samitin e NATO-s në Bukureshtin, në pallatin e ndërtuar nga Nicolae Ceausescu, një nga momentet e delirit më të madh të këtij diktatori. Është një samit i cili ka bërë realitet ëndrrën e madhe të shqiptarëve, ëndrrën e madhe të filluar në vitin 1990 atë të integrimit në familjen europiane, integrimit në 2 drejtime, atë në Bashkimin Evropian dhe tjetrën në Aleancën e Atlantikut, pra në NATO. Thirrja e vjetër e shqiptarëve e protestuesve shqiptar që sollën demokracinë dhe ndryshuan regjimin në Shqipëri në 10 orë vitin 1990 dhe duam Shqipërinë si gjithë Europa, duket se po merr rrugë, duke nisur që nga ky samit, që nga kjo datë, e cila është momenti i parë konkret i integrimit të Shqipërisë drejt një të ardhme europiane. NATO ftoi zyrtarisht Shqipërinë për të bërë aleate me të drejtat të plota të saj. Vendimi unanim i 26 anëtarëve të aleancës u dha në Bukuresht në samitin më të madh të organizuar prej saj, pikërisht në sallën e madhe të Pallatit të Parlamentit, nga vetë sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Sheffer. Today, NATO leaders have invited Sot, liderët e NATO-s kanë vendosur të ftojnë në aleancë 2 vende të reja. Jam i kënaqur, si të gjithë ju, të mirëpres presidentet dhe kryeministrat e Shqipërisë dhe Kroacisë në këtë mbledhje të veçantë të aleancës. Zgjerimi i NATO-s zgjeron gjithashtu sferën e sigurisë në Europë, por edhe ndihmon në ruajtjen e demokracisë, lirive dhe vendosjes së shtetit ligjor. Prezenca juaj në këtë tryezë do të zgjerojë më tej sigurinë jo vetëm në vendet e NATO-s, por veçanërisht në Evropën juglindore. Jam i sigurt se kontributi juaj do të forcojë NATO-n. Ju duhet të ndiheni krenar për arritjet. So let me say again, welcome. We are very glad to have you with us. Sheffer preferoi të shoqëronte personalisht për në sallë delegacionin shqiptar të udhëhequr nga presidenti Bamir Topi dhe kryeministri Sali Berisha, dhe atë kroat të drejtuar nga presidenti Mesić dhe kryeministri Sanader. Ftesa e Shqipërisë për në NATO ishte një vendim i pritshëm për shkak të mbështetjes unanime të 26 vendeve anëtare të aleancës, ku natyrisht ajo më e fuqishmja ishte e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me angazhimin personal të presidentit George Bush, i cili në fillim të seancës përgëzoi Shqipërinë për arritjet dhe u shpreh se kontributi i saj në aleancë do të shërbejë për përforcimin e sigurisë dhe krijimin e një të ardhme më të mirë, jo vetëm në rajon, por edhe më gjerë. And let me now invite the Dean of the North Atlantic Council, President Bush, to address the meeting. I'm pleased that the alliance has agreed to invite Albania and Croatia to become members of NATO. Both these nations. Jam i kënaqur që Aleanca ka vendosur të ftojë 2 vendet si anëtare të reja të Aleancës. Të dyja këto kanë treguar aftësinë dhe vullnetin për të ofruar kontributin e tyre të fortë dhe afatgjatë. Kanë ndërmarrë reforma sfiduese politike dhe ekonomike. Shqipëria dhe Kroacia janë gati për përgjegjësinë që sjell NATO dhe do të jenë anëtare të shkëlqyera të Aleancës. On behalf of human freedom, congratulations and thank you.
Në fjalën e rastit, presidenti Bamir Topi e konsideroi ftesën e Shqipërisë si përmbushjen e angazhimeve të të gjitha forcave politike dhe qeverive ndër vite dhe të vetë popullit shqiptar. First, President Topi, the floor is yours. Thank you, General Secretary. I nderuar zoti sekretari i përgjithshëm, i nderuar presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës, shkëlqesi president dhe kryeministra, zonja dhe zotri. Jam shumë i nderuar që sjell mirënjohjen dhe falënderimin më të thellë të popullit shqiptar për vendimin që mori sot Aleanca e Vendeve të Atlantikut Veriut. Sot vendim nënshkruan aktin më të rëndësishëm në historinë e tij. Sot populli shqiptar shkëputet përfundimisht nga e kaluara e Jaltës dhe Potsdamit. Shqipëria dënësisht dëshmon se liria dhe demokracia kthen në virtyte edhe në vendin ku, jo më shumë se 2 dekada më parë, diktatura më e egër në historinë e pas luftës dytë botërore e kishte kthyer në institucion dhunën ndaj lirisë dhe të drejtës. Si presidenti i Shqipërisë, dëshiroj të falenderoj të gjitha vendet mike, të cilët besuan në kërkesën dhe dëshirën e sinqertë euroatlantike të popullit shqiptar dhe mbështetën atë. Kjo ëndër, e cila lindi natyrshëm, qysh në ditët e para të çlirimit të shoqërisë shqiptare nga komunizmi, u realizua sot në Bukureshtit. E gjithë shoqëria shqiptare, politika shqiptare, mediat përfaqësuesit e shoqërisë civile në Shqipëri janë të vendosur dhe të përgjegjshëm për të mbështetur antarësimin e vendit në NATO. Shqipëria ndodhet tashmë në rrugën e saj të pakthyeshme për të ndërtuar një shtet demokratik të së drejtës. Ne jemi të vendosur të mos ndalemi përpara kësaj sfide. Në emër të një të ardhmje më të mirë, më të sigurt dhe më të begat për fëmijët tanë ku çdo sakrificë është e përligjur. Reformat e rëndësishme politike dhe ekonomike në Shqipëri, në sistemin e drejtësisë, në sistemin zgjedhor, në sistemin e sigurisë, në forcat armatosura, në modernizimin e institucioneve, reformat për çrënjosjen e korrupsionit dhe luftën kundër krimit të organizuar, të cilat janë kontribut i të gjithë forcave politike, pozitës dhe opozitës, i të gjitha qeverive pas vitit 1992, por sidomos i vetë popullit shqiptar, janë procese të pandalshme, të qëndësishme dhe të domosdoshme edhe për një vend antar të Aleancës. E konsideroj vendimin që Aleanca mori sot për Shqipërinë si një vlerësim dhe besim ndaj të gjithë angazhimit të drejtanishëm, serioz dhe shumë planësh të vendit tim dhe si një angazhim madhor që ne kemi si ndaj vendeve të Aleancës, ashtu edhe ndaj popullit shqiptar. Shqipëria është e gatshme të bëhet pjesë e rëndësishme e politikave të sigurisë dhe demokracisë Aleancës, si në planin rajonal, ashtu edhe në ato global. Shtrirja e NATO-s në rajonin ballkanik, të kurrë ndjeshëm hapësirën e pasigurisë brenda kontinentit evropian. Ajo jep garancinë për siguri afatgjatë, për zhvillim dhe mirëqenie, si dhe ndihmon në demokratizimin e vendeve ballkanike, duke u treguar atyre rrugën e drejtë për të shkëputur nga e kaluara e tyre e armiqësisë ndëretnike. Shqipëria, nëpërmjet politikës së saj euroatlantike rajonale, do të mbështesë integrimin e Republikës Kosovës në hapësirat e sigurisë dhe zhvillimit, si dhe do të jetë e gatshme të ofrojë kontributet e saj individuale brenda politikave të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian për integrimin e Bosnjë-Hercegovinës, Malit të Zi dhe Serbisë. Të nderuar miq, Shqipëria sot ndodhet në krah të vendeve të cilët vlerat e demokracisë dhe lirisë i kanë busullat të strategjive të tyre në zhvillimin kombëtar, për të ndërtuar një të ardhme të ndritur, jo vetëm për shoqëritë e tyre, por për të gjitha shoqëritë dhe kombet e botës. Ne jemi sa krenar, aq edhe të përgjegjshëm për këtë akt. Faleminderit. Thank you. President Bush, Mr. Secretary General, honorable heads of states and governments of NATO member countries. Kryeministri Sali Berisha në fjalimin e tij të ngrohtë falenderoi NATO-n për besimin e treguar dhe duke vënë theksin në ëndrrën historike për Shqipërinë,
u zotua në vazhdimin e reformave dhe në kontributin e vazhdueshëm për aleancën. First, allow me to express my deepest gratitude to you, the leaders of NATO member countries, for Më lejoni të shpreh mirënjohjen për këtë vendim historik që morët sot, për të ftuar Shqipërinë për të bërë anëtare e aleancës më të rëndësishme që koha ka njohur. Successful political and military alliance that time has known. For Albanians that so much have suffered and sacrificed for their freedoms and dignity. Për Shqipërinë që ka vuajtur kaq shumë dhe ka sakrifikuar për lirinë dhe dinjitetin e saj, ky vendim çel epokën e shumë dëshiruar të lirive, sigurisë dhe të ardhmes që shqiptarët meritojnë. But I would like to take a solemn oath before you today. Do të dëshiroja që para jush të bëja një zotim solemn, se ne vlerësojmë detyrën e dhënë mbi të gjitha si një përgjegjësi e madhe e kombitim drejt jush, por përmbushjen e të gjitha reformave, adoptimin dhe zbatimin e çdo vendimi dhe ligji, për arritjen dhe konsolidimin e të gjitha standardeve politike, sociale, ekonomike dhe ushtarake, të vendosura nga shtetet anëtare të NATO-s. To reach and consolidate the political, social, economic, military standards of NATO member states. This is a miracle of freedoms. Dua të falenderoj të gjitha vendet aleate për këtë solidaritet dhe mbështetjen që kanë treguar gjatë këtyre viteve të vështira për Shqipërinë. Thank you very much, Prime Minister Berisha. Në mbyllje të fjalimeve përkatëse, të cilat u pritën mjaft ngrohtë nga liderët botëror të pranishëm në sallë, sekretari i përgjithshëm Shefer ftoi 2 aleatët e rinj për foton tradicionale të kësaj familje të madhe, ku për delegacionin shqiptar ishin presidenti Bamir Topi dhe kryeministri Sali Berisha. Të nderuar teleshikues, presidenti i Shqipërisë, shkëlqësia e tij Bamir Topi ka qenë njeriu i cili sot ka pasur fatin të nënshkruajë në thonjza, pra në mënyrë figurative, aktin e antarësimit të Shqipërisë në Aleancën Atlantikut, ose marrjen e ftesës për antarësimin e plot Shqipërisë në Aleancën Atlantikut. Është vetëm njëra nga hallkat që padyshim e pakthyeshme që brenda një kohe, midis një dhe një viti e gjysmë, Shqipëria do të antarësohet me drejta të plota në aleancën më të madhe të globit, në aleancën më të madhe ushtarake të globit, por padyshim edhe në klubin demokratik më të rëndësishëm që bota ka sot. Zoti President, do doja që të ndaja me ju disa nga emocionet e kësaj dite, padyshim një nga më të rëndësishmet që ndan dy epoka në Shqipëri, por padyshim të kisha dhe opinionin tuaj për ato që jo të gjitha janë zbuluar nga kamerat deri tani. Në fakt doja të pyesja, a ishit emocionuar sot? Sinqerisht, Blendi, kam qenë më i emocionuar se kurrë. U bën vite që ne merrem me politikë, që marrim pjesë në takime mjaft të rëndësishme, po besoj ky ka qenë jo thjesht në aspektin simbolik, po do thoja në mënyrë shumë substanciale, Shqipëria sot përfundimisht lën periudhën e skaluarës,
lën periudhën e tranzicionit dhe i drejtohet me shumë siguri të ardhmes. A jeni sigurt për këtë? Gjithmonë kemi thënë që e kemi mbyllur tranzicionin dhe kemi hapur një periudhë të re, por vazhdojmë tranzicion. Kjo që po them ka mjaft arsye për të analizuar në këtë mënyrë. Analiza është mjaft komplekse, të marrësh ftesën për antarësim nga aleanca më e madhe e paqes dhe sigurisë në botë, nga shtetet më të fuqishme të botës, do thotë që i ke kaluar disa sprova shumë të rëndësishme që lidhen me aspektet e reformave politike në vend, me shumë marrëdhënie të kredibilitetit me këtë lloj aleance, të marrësh pjesë në mjaft institucione të saj, sikurse janë Asamblea Parlamentare e NATO-s, të marrësh pjesë në të gjitha kontaktet me grupin e ambasadorëve të NATO-s, me kryetarët e shteteve. Mund t'ju them ka qenë një periudhë shumë intensive. Ju e keni konstatuar vetë, të gjitha aktorët kryesorë të shtetit dhe të politikës kanë qenë të angazhuar jo në një fushat, por në një proces të natyrshëm bashkëpunimi që kërkonte dy palë. Kërkonte Shqipërinë, por kërkonte edhe pjesën e aleancës, e cila çdo ditë fitoi më shumë besim tek ne dhe praktikisht sot na dha ftesën për antarësi. Ju vura re që deri në momentin e fundit zoti president kishit një lloj shqetësimi se mos ndodhte diçka dhe ftesa nuk merrej. Nga se vinte ky shqetësim? Jo, unë personalisht nuk e kam pasur këtë shqetësim, me thënë drejtën. Keni qenë i bindur që e merrnim ftesën? Kam pas një bindje sepse kam parë një reagim të natyrshëm në dinamik, edhe pas asaj ngjarje tronditse të Gërdecit, mesazhet që erdhën në mënyrë të tillë që të jepnin me kuptuar që aleanca nuk do ta humbte besimin tek Shqipëria, përkundrazi do ta shifte këtë si një episod që duhej kaluar dhe që nuk do të influenconte në atë vendimarrje për atë vendimarrje geostrategjike që ka të bëjë marrja e ftesës për antarësim NATO nga ana e Shqipërisë. Një nga pyetjet që e kam bërë vazhdimisht sot, po që padyshim ma kam bërë dhe tjerë është, e meritonim realisht që të futeshim në NATO, apo ky ishte një benefit që na u dha? Ka dy momente. Që janë? Momenti i parë është që Shqipëria ka bërë vërtet progres, ndërsa nga pikpamja e mbështetjes, padyshim ka qenë një mbështetje e fuqishme e vendeve të NATO-s dhe në mënyrë të veçantë e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe do thoja presidenti Bush ka qenë mjaft aktiv në gjithë të proces. Por presidenti Bush ishte mjaft aktiv dhe për antarësimin e Maqedonisë, por Maqedonia mbeti jashtë, zoti president. Kjo padyshim që nuk e largon vëmendjen e vendeve të NATO-s dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës për Maqedoninë, por janë disa çështje që lidhen me aspekte procedurale që kanë të bëjnë me mundësinë e vendosjes së vetos nga ana e Greqisë. Procesi është i hapur dhe për Maqedoninë dhe natyrisht është dhënë kohë që së bashku të merren vesh për çështjen e emrit. A patët kontakte sot me delegacionin Maqedonas? Kemi pas kontakte, bile kemi komunikuar për rreth 30 minuta së bashku, para se të futeshim në sallë. Kuptoj që vërej një shqetësim i natyrshëm i palës maqedonëse. Gjithsesi janë për çështje që analizën e vërtetë të gjërave mund ta bëjnë vetëm ata. Kjo lidhet me sa duket jo vetëm me pamundësinë për të arritur një produkt mbas dialogut, por lidhet edhe me ndjeshmëri të brendshme të shoqërisë tyre. Gjithsesi, në rast unë do të pyetesha si një person i jashtëm në këtë problem, do të mendoja që çështjet e antarësimit në NATO dhe të integrimit në Bashkimin Evropian janë më të rëndësishme, janë me një gravitet më të madh se sa çështja e vendosjes së një emri. Tek e fundit emri ka rëndësinë e vet, ka simbolikën e vet, por në substancë vlen më shumë integrimi se sa çështja e emrit, duke mbetur peng i një mentaliteti që ne jemi mësuar ta them mentalitet ballkanik. A mund ta radikalizoj situatën në Maqedoni mosmarrja e ftesës? Sigurisht mosmarrja e ftesës ka krijuar një shqetësim të dukshëm, gjë që u vure edhe sot gjatë ditës sotshme. Besoj që klasa politike maqedonëse duhet që t'i kthehet ekuilibrit për këtë çështje, ndonse i dërimi është i madh. Por unë besoj që rruga është e hapur dhe procesi negociatave me Greqinë duhet arrijë në një përfundim, ku besoj që edhe faktori ndërkombëtar nuk do të jetë inaktiv. Patjetër që do përfshihet nëpërmjet OKB-s dhe mekanizmeve të tjera që gjithsesi kërkojnë që jo vetëm Maqedonia, po edhe vendet e tjera të rajonit gradualisht
të futen në një proces integrimi në aleancën më të fuqishme të pajit dhe sigurisë. Zoti President, cilat kanë qenë pikat kryesore që gjatë takimeve informale ju keni pasur dhe me të cilat janë mbështetur homologët tuaj ose zyrtarët e lartë NATO? Ç'ka kanë kërkuar nga Shqipëria? Për çfarë i kanë tërhequr më shumë vëmendje Shqipërisë? Në mënyrë shumë frekuente, përveç evidentimit të rolit moderator të Shqipërisë në rajon, gjë që e vlerësojnë shumë, dhe shumë aspekte të tjera që lidhen me ecurinë pozitive të Shqipërisë gjatë këtyre viteve, ato kanë theksuar nevojën, do të thoja domosdoshmërinë e intensifikimit të reformave në vend. Momenti i parë lidhesh me reformën në sistemin e drejtësisë, e konsideroj një progres miratimin e ligjit përgjithësorin, dhe natyrisht tani janë fokusuar tek ligji elektoral. Ne kemi pasur rastin që të marrim mendime nga pozita dhe nga opozita, të cilët janë shprehur që ne do japim një provë të besueshmërisë për vazhdimsinë e reformave, që besoj që do të jetë në interes të gjithëve në vend në radhë partive politike. Pra ligji për reformë elektorale është një ligj i cili duhet të vazhdojë, duhet të mbyllet, sepse zgjedhjet politike të vitit 2009 janë shumë afër dhe është në interesin e të gjithëve që kemi një ligj elektoral të stabilizuar në mënyrë që të realizohet dhe infrastruktura zgjedhore dhe që partitë politike, stafet e tyre të jenë në gjendje të organizojnë punën që ne të kemi zgjedhje më së fundi të lira të ndershme, të denja për një vend që kanë marrë një ftesë parandasim dhe të pakontestuara. Që po tenton të bëhet pjesë e klubit më demokratik të botës apo? Në mënyrë absolute, nuk duhet konsideruar thjesht si luks, por unë mendoj që duhet të jetë detyrim në radhë parë. Njeriu ndihet më mirë edhe psikologjikisht, ndihet i përfaqësuar, ndihet i konsultuar dhe në vendimarrje kaq të rëndësishme besoj që e gjithë klasa politike shqiptare, institucionet shqiptare duhet ta ndjejnë veten më të obliguar, më të detyruar që gjërat i marrin më me seriozitet, sepse kemi të bëjmë tani me standarde që i prekim me dorë. Zoti President, a keni marrë sot urime nga homologët tuaj? Urimet kanë qenë pafund, me të gjithë personalitetet, qoftë ata që kanë qenë këtu të pranishëm, me të cilët jemi takuar, por në momentet e pauzës së takimeve kam pasur rastin që të marr një urim të drejtë për drejtë nga presidenti Sejdiu dhe nga personalitetet tjera, gjë që më rikthen emocionet kur urimin e parë në momentin e zgjedhjes si president e mora pikërisht nga zoti Sejdiu, pastaj ishim ne që dham urimet për pavarësinë e Kosovës. Pra jemi në një stinë mjaft interesante kur duhet të japim dhe të marrim urime. E thash dhe pak më parë gjatë një transmetimi drejt për drejt, brenda një muaji e gjysmë dy ngjarje madhore për shqiptarët, pavarësia e Kosovës dhe ftesa për anëtarësimin NATO. Duket shumë i mbar nga ky pikpamje ky vit. Unë besoj që këto dy ngjarje kanë ardhur si rezultat i akumulimit progresiv dhe pozitiv të gjërave. Gjërat e mëdha nuk vijnë brenda një dite. E thash edhe në fjalën time që ky është kontribut jo vetëm i politikës dhe i spektrit politik në përgjithësi, por edhe i qeverive mbas vitit 92. Por jemi vonuar 16 vjet për të marrë ftesën për NATO. Ne jemi vonuar... Zoti President, e kemi bërë kërkesën 92-shin, jemi në 2008-ën, ndërkohë që ka shumë vende që kanë nisur pas nesh dhe kanë qenë... Natyrisht ne kemi pasur problemet tona, gjërat duhet kishin ecur më shpejt, por fatmirësisht kemi ardhur në një ditë që ne marrim ftesën dhe kjo presupozon pikërisht vjen ndarse me të kaluarën. Besoj që ky duhet të jetë një obligim dhe një koshiencë e plotë për të gjithë që tani gjërat duhet të ecin ndryshe. Ç'do thotë për shqiptarët e Kosovës anëtarësimi i Shqipërisë në NATO? Besoj që është ekuivalente me fitimin e statusit të pavarësisë. Në shkuptim. Në kuptimin që sa më e fortë jetë Shqipëria, aq më e fortë do të jetë mbështetja për Kosovën. Unë thash në fjalën time që ne do t'i japim një mbështetje të fortë Kosovës në të gjitha tavolinat që integrimi euroatlantik i Kosovës të bëhet me ritme shumë më të shpejta se sa nga ritmi që ka pasur Shqipëria. A keni vënë re, zoti President, ose ju ka rënë sy që mbas shpalljes pavarësisë raportet mes Kosovës institucionale, mes Kosovës dhe Shqipërisë janë shumë intensive se më parë? Ishte e pritshme, më vjen shumë mirë që konstatohet dhe tillë është. Unë besoj që duhet të jenë shumë më funksionale dhe mbi të gjitha të jenë jo vetëm në plan institucional, por të jenë edhe në komunikimin e biznesit,
sepse rajoni jonë sot, mas marrjes së ftesës nga 2 vende ballkanike dhe një vend tjetër i cili është në potencë për ta pasur, gjë që mund ndodhi edhe në muajt që vinë, presupozon që rajoni jonë, nga një rajon me shumë probleme të konflikte ndëretnike, sot bëhet një rajon i sigurt, dhe ju dini intuitën që ka biznesi shkon aty ku ka siguri për investimet e veta. Çka do thotë që jo vetëm marrëdhëniet bilaterale, por edhe marrëdhëniet multilaterale në rajon do t'i japin mundësinë që biznesi të investojë shumë në rajonin ballkanik. Zoti President, meqense përpara se të bëj 2 pyetje që lidhen me Shqipërinë, por i kthem edhe një herë samitin e sotëm dhe në atë që ka ndodhur këtu. Ju keni ndjekur një nga seancat më të rëndësishme dhe që lidhej me të ardhmen e Afganistanit dhe me të ardhmen e NATO-s në Afganistan. Shumë madje keni folur aty. Cili është problemi që NATO kanë në Afganistan dhe çfarë mund bëhet për të? Ishte një seancë mjaft interesante me pjesëmarrjen e të gjithë liderëve të vendeve të NATO-s, me pjesëmarrjen e Hamid Karzait, presidenti i Afganistanit, me pjesëmarrjen e sekretarit përgjithshëm të Kombeve Bashkuara, zoti Ban Ki-moon, me pjesëmarrjen e zotit Barroso, të zotit Solana dhe shumë aktorëve të tjerë të politikës. Shqetësimi ishte i jashtëzakonshëm për të bërë të mundur që progresi i realizuar në Afganistan të jetë një progres mjaft konstant, bile të intensifikohet shumë puna që Afganistani të dali në mënyrë substanciale nga të gjithë problemet që ka pasur me terrorizmin, me problemet e influencës ambienteve terroriste në ekonominë e vendit, me çështjet së mbjelljes së bimëve narkotike, pra çështja e sigurisë së Afganistanit dhe çështja apo më mirë domosdoshmëria e ndihmës u vu re qartë nga të gjithë pjesëmarrësit në takim dhe me sa duket Afganistani, ndihma për Afganistanin do jetë një qëllim i madh i aleancës. Përfshi dhe Shqipërinë e cila ka premtuar që do të dërgojë më shumë. Ne praktikisht jemi të pranishëm në Afganistan, qysh nga viti 2002. Ne marrim pjesë në një mision për asistencë dhe siguri dhe praktikisht gjatë në mënyrë kumulative ne kemi pasur më shumë se 500 trupa. Do të marrim pjesë dhe në një mision tjetër me 2 njësi. Dhe shumë rëndësishme që angazhimi ynë është i pakuvizuar në kohë. Kjo vërehet me shumë admirim nga vendet e NATO-s, çka do të thotë që vazhdimësia në këtë lloj projekti për demokratizimin e jetës dhe të sigurisë në Afganistan do të jetë i vazhdueshëm aq sa aleatët tanë, vendet pjesëmarrëse të NATO-s do ta shohin të ashtyshme. Zoti President, ndërkohë që Shqipëria ka marrë ftesën për ndërsim NATO, ka marrë vlerësime shumë pozitive nga ndërkombëtarët, po kontribuon për sigurinë në Afganistan dhe në vende të tjera në konflikt, nuk siguron dot ose nuk arrin të garantojë dot sigurinë e saj. Kam fjalën për ngjarjen e Gërdecit. Këto janë probleme që janë evidente. Jo rastësisht ju thash që futja në rrugën e integrimit për NATO, pra marrja e ftesës për ndërsim, duhet të rrisë në radhë të parë ndërgjegjësimin të gjithë aktorëve institucional. Që do thotë që standardet duhet me çdo kusht të arrihen, do thotë që ne duhet jemi shumë të kujdesshëm në të gjithë këtë proces, dhe jam i bindur që marrja e ftesës për ndërsim NATO do t'i bëjë institucionet tona që të kenë edhe një asistencë më prezente, më të kualifikuar që vjen nga NATO, për të arritur që edhe çmilitarizimin e atyre zonave që janë të mbushura me municione, ne ta realizojmë në mënyrë shumë profesionale, shumë transparente dhe në mënyrë të dukshme larg çdo lloj afere të mundshme korruptive. Zoti President, meqense jemi te Gërdeci, a do të bëjë drejtësia gjithçka mundet për ta zbardhur këtë ngjarje? Unë besoj që çështja e Gërdecit është tashmë në duart e drejtësisë. Dhe shumë çështje tjera të rëndësishme kanë qenë në duart e drejtësisë. Unë besoj që prokuroria sot ka një fizionomi të re, ka një mentalitet të ri, i është nështruar një lloj ristrukturimi dhe mbi të gjitha ka një psikos të re që ka të bëjë me funksionimin sipas parametrave të shtetit ligjor, shtetit të drejtës. Çdo interferencë e natyrës politike apo klienteliste do ta bënte atë të dukshme dhe në syt e publikut që është shumë shpresë dhënës për personelin e ri që është në krye të prokurorisë sot.
Unë kam thënë dhe publikisht që inkurajoj prokurorin që të bëjë një punë shumë profesionale, punë të ndershme, jashtë influencave të çdo lloj karakteri. A mund të jetë jashtë influencës politike? Unë besoj që hapat e para tregojnë që prokuroria është jashtë çdo lloj influencë politike. Dhe për rastin fjalë? Rastin e fjalë është pjesë përbërëse e asaj që unë sapo ju thash. Pra duhet ndërtohet një mentalitet i ri ku prokuroria, që ka qenë institucioni më i akuzuar ose për inaktivitet, ose për interferencë dhe presione, të cilat në mjaft raste i ka duruar si presione dhe ka qenë influencuar, sot ka rastin të tregohet që ky institucion do të jetë një komponent shumë i rëndësishëm që ne do të marrim nota pozitive edhe për sfidat e reja të integrimit. Unë besoj që dita e sotme jep një shans të ri edhe për mundësinë e integrimit në Bashkimin Evropian, sepse gjërat janë sinergjiste, njëra ndihmon tjetrën, do të jap një klimë të re për sigurinë, por edhe për liberalizimin e vizave. Pra besoj që jemi në një proces mjaft interesant dhe shumë të mirëpritur nga të gjithë. Zoti President, dhe një pyetje përpara se ta mbyll intervistën. Shqipëria ka marrë sot ftesën për NATO, ndërkohë që Samiti i ardhshëm është ai që përkon me 60 vjetorin e krijimit të NATO, si do të mbahet në Strasburg dhe në Kiel gjermanisht, në mos gaboj, në prill të 2009. A do të arrijë Shqipëria të plotësojë të gjitha detyrimet e saj që rrjedhin nga kjo marrje ftese sot për të antarësuar në prill? Unë besoj që po, sepse jo vetëm që kemi premtuar, por është edhe ana tjetër e medaljes, janë vendet anëtare të NATO-s, të cilat duan ta përshpejtojnë këtë proces, çka do thotë që kontakti i personaliteteve institucioneve shqiptare me ato të NATO-s do të jetë mjaft intensiv, ne do të jemi shumë të monitorueshëm, bile do thotë do jemi më të monitorueshëm se më parë, çka do të rrisë impenjimin ton të institucioneve që klima politike në vend të jetë shumë impenjative, të jetë shumë konstruktive për të bërë të mundur që ne të futem me drejtat plota. Kjo do të thotë që dhe nëse ne do të tentojmë të gabojmë, nuk do të na lejojnë tjerët, zotit? Kjo është e padiskutueshme që rritet indeksi monitorimit. Rritet, por rritet nga ana tjetër edhe ndjeshmëria jonë që të jemi më serioz në punë, të jemi më bashkëpunues dhe patjetër të hikim nga modelet e mungesës së profesionalizmit dhe të vendosim njerëz profesionistë, sepse edhe NATO kërkon jo vetëm një vullnet politik, po kërkon patjetër edhe një ndërmarrje profesionale të njerëzve që merren me këto çështje. Dhe një pyetje të fundit, mbas marrjes ftesës e në vazhdim. Pra, që nga momenti që në farë mënyrë Shqipëria është zyrtarizuar si pjesë e NATO-s, pavarësisht procesit përfundimtar të saj. A jeni ndjerë dhe ju pjesë e këtij klubi të madh, qoftë dhe psikologjikisht? Mund t'ju them që qysh në takimin e mbasdites jam ndjerë psikologjikisht ndryshe, në atë tavolinë të Rumullakut, ku edhe ti je i planifikuar që të dëgjohesh, të marrësh pjesë në diskutim, dhe besoj është një arritje shumë e madhe. Ndryshim shumë i madh, zoti President, nga zboret 2 javore apo 3 mujore të njëre një kohe, nga bunkerët që ndërtuan për të luftuar NATO-n, direkt në tryezën e NATO-s. Dimensioni më i rëndësishëm i NATO-s sot është dimensioni civil, dhe kjo e largon shumë nga i model që ka pasur ushtria jonë që ishte pjesë e modelit Traktatit të Varshavës. Ndonë se ne ishim shkëputur nga Traktati i Varshavës që është në vitin 1968, në gusht të 68-ës, po do thoja që inercia e atij modeli vazhdonte ta ndiqte Shqipërinë dhe shqiptarët deri në vitin 1992. Sot është një model totalisht tjetër. Synimi i NATO-s është vendosja e sistemit të sigurisë dhe stabilitetit kudo në botë, në funksion të institucioneve demokratike dhe shtetit të së drejtës. Dhe besoj jemi pjesë e këtij misioni kaq të madh që na bën të ndjehemi edhe ne krenar. Ju falenderoj atëherë për intervistën që ishte e fokusuar në këtë zhvillim të rëndësishëm sot. Unë zoti Fevziu dëshiroj t'ju falenderoj dhe jo pa qëllim në fund, e lash për të bërë përgëzimet sinqerta për rolin e medias, të analistëve, të opinionistëve, gjë që e pata edhe në fjalën time sot, sepse është e pamundur që gjithë këto arritje të vinë pa mbështetjen që t'jep media. Kjo është e dukshme dhe bashkëpunimi i politikës me shoqërinë bëhet nëpërmjet medias. Ky është momenti i transparencës, sepse për të integruar NATO nuk shërben vetëm elita politike,
po duhet të jetë gjithë shoqëria e përgatitur për këtë punë. Kështu që unë dëshiroj t'ju falenderoj sinqerisht për këtë intervistë edhe për të gjitha ato rol që ka pasur media vazhdimisht në Shqipëri. Faleminderit dhe sukses edhe ju. Gjithë mirë. Zoti Basha, një nga problemet kryesore të cilat mbeten tani për të diskutuar mbas rënies së euforisë parë është ç'është procedurë duhet ndjekë Shqipëria deri në anëtarësimin e plotë? Procedura është e përcaktuar qartë dhe standarde për çdo vend që ftohet për të bërë antar i NATO-s. Është procedurë negociatash apo është procedurë politike? Është procedurë kryesisht formale, por me disa aspekte substancial, të cilët janë shumë të ngjashëm me ato që kemi kaluar më përpara në kuadër të plan veprimit për antarësim. Konkretisht, mbahen 2 raunde negociatash. Në raundin e parë në qendër janë çështjet politike dhe ushtarake, të sigurisë. Në raundin e dytë janë çështjet teknike, legjislative e tjerë. Dhe pas këtyre negociatave, Shqipëria drafton, ashtu siç ka bërë për 8 vitet e tjera, një plan veprimi me një kalendar reformash, i cili pastaj formalisht i paraqitet aleancës nga ministri i jashtëm, i paraqitet sekretarit përgjithshëm. Sekretari i përgjithshëm ja paraqet këtë përfaqësuesve të vendeve anëtare në Bruksel, pra ambasadorëve të vendeve anëtare, të cilët pasi aprovojnë, ju anisin vendeve të tyre, kryeqyteteve të tyre për aprovim, për ratifikim, i cili mund të jetë parlamentar ose jo. Për shembull, Britania e Madhe nuk ka procedurë ratifikimi parlamentar, është prerogativ i qeverisë, ndërsa në Shtetet e Bashkuara Senati duhet ta miratojë me 2/3 e votave. Në përfundim të ratifikimit nga të gjitha vendet anëtare, Shqipëria e adopton në tërësi instrumentat e aderimit, duke përfshirë këtu konventën ose le të themi traktatin e amenduar për të përfshirë edhe Shqipërinë dhe Kroacinë, dhe pasi ndjek procedurën e saj, e cila është procedurë parlamentare, depoziton instrumentat tek sekretari i shtetit, sekretari amerikan i shtetit, që është edhe gardiani le të themi administrativ i traktatit NATO-s. Ndërkohë, kjo procedurë që ju e quajtet një procedurë kryesisht administrative, sa kohë mund t'i hajë Shqipërisë? Është e mundshëm që ne të arrijmë këtë, ta ezorojmë këtë procedurë brenda samitit të ardhshëm, prillit 2009? Është plotësisht e mundshme. Më lejoni të theksoj që nuk bëhet fjalë për një procedurë kryesisht administrative, apo është një procedurë ku ka një karakter formal aderimi, pra në kuptimin e vendimarrjes, vendimarrja sotme përfshin brenda vendimarrjen politike, por janë hapa që duhet të ndiqen, një pjesë e cilave janë hapa substancial, siç është dhe kalendari i reformave. Por në përfundim të këtij procesi, vendi merr të gjitha të drejtat e vendit antar, ndërsa tani ka pothuajse të gjitha drejtat në përjashtim të asaj të votës. Cilat po? Në kohë zgjatje për të kthyer pyetjes suaj, kemi të gjitha. Pra ne kemi të gjitha të drejtat me përjashtim të votës? Paka shumë, ne kemi sot të gjitha drejtat e një vendi antar me përjashtim të votës, e cila në vetvete është një drejtë simbolike, pasi vota pothuajse nuk përdoret asnjëherë, sepse të gjitha vendimet merren me konsensus. Po çdo më thënë kemi drejtat e tjera? Ç'të drejtë? Kemi të drejtën të ulemi në tavolinën e vendimarrjes të vendeve anëtare në çdo format, ambasadori, ministri i jashtëm, ministri i mbrojtjes, kryeministri, presidenti, sipas rastit, dhe të diskutojmë për çështjet që shqetësojnë aleancën. Me drejt plot fjale? Me drejt të plot fjale, absolutisht. Ndërkohë, kemi folur vazhdimisht për përfitimet, ato direkte që është siguria, garancia e demokracisë, ato indirekte që lidhen me investimet dhe gjëra tjera të mundshme. Fakt, pyetja tjetër dhe konkrete është, ç'detyrime ka Shqipëria nga NATO-ja? Ka detyrime formale, për shembull ka detyrimet e kontributit të përvjetshëm financiar, po të cilat janë në shifra modeste për Shqipërinë, bëhet fjalë për disa qindra mijëra euro. Ka sigurisht detyrimet që rrjedhin nga marrëveshja me NATO-n. Si çdo vend tjetër, edhe Shqipëria bën një marrëveshje parimore me NATO-n sa i përket resurseve që vën dispozicion të aleancës, planit të resurseve, i cili mund të marrë forma të ndryshme. Një nga format më konkrete është plani i zhvillimit të forcave të armatosura, por është e rëndësishme të theksohet që 9 vjet marrëdhënie me NATO-n e kanë trajnuar Shqipërinë në një masë të konsiderueshme dhe ne nuk do të gjendemi përpara surprizave në këtë plan. Për të mos thënë që marrëdhënia me NATO-n në vetvete edhe para plan veprimit për antarësim ka qenë solide. Pra nuk mund themi se bëhet fjalë për surpriza. Këtë vit për shembull, qeveria ka caktuar tashmë 2.01% të prodhimit brendshëm bruto si shpenzime për mbrojtjen, duke tejkaluar me 2 vjet, duke afruar me 2 vjet për kushtimin që kishte para NATO-s për të arritur këtë
alokim të buxhetit. Dhe e ka bërë këtë në kuadrin e planifikimit afatmesëm të buxhetit. Pra nuk mund të themi se bëhet fjalë për ngërçe apo për sforco. Shqipëria ka kohë që vepron në të njëjtën mënyrë siç do të vepronte po të ishte antar i aleancës dhe sotme ka qenë thjesht kurorëzimi i një kohe të gjatë angazhimi para aleancës. Kam pyetur disa herë gjatë ditës sotme se ç'do të thotë për Kosovën antarësimi i Shqipërisë në NATO. Do të thotë shumë, ndoshta edhe shumë më shumë se sa ç'mund apo ç'duhet thotë ministri i jashtëm i Shqipërisë. Por në radh parë do të thotë një vend fqinj me afinitetin që ka Shqipëria për Kosovën, me angazhimin që ka patur, ka dhe do të ketë Shqipëria për Kosovën, është sigurisht një mbështetje fuqishme. Thënë këtë, sigurisht duhet shtoj që Aleanca në vetvete ka atributet e veta në Kosovë. Aleanca ndërmori veprimin e saj të parë armatosur në historinë e saj që kur është formuar në Kosovë, pikërisht për të ndalur genocidin dhe spastrimin etnik të Slobodan Miloševićit kundër shqiptarëve të Kosovës. Aleanca ndodhet sot prezente në Kosovë me afro 16.000 trupa. Aleanca është sot garantori i vetëm, i sigurt, i sovranitetit të Kosovës. Sigurisht ne shpresojmë që edhe komponentët e tjerë së shpejti do të marrin detyrat që kanë në këtë kuadër. Dhe Aleanca e bëri të qartë sot me zërin e presidentit Bush, zërin e sekretarit përgjithshëm Jabdo Hop-Shkefër dhe me zërat e të gjithë përfaqësuesve të vendeve anëtare se nuk do të toleroj asnjë politikë në Kosovë që shkon ndesh me interesat afatgjata të aleancës për paqe dhe stabilitet në Europën juglindore. Me që më përmendët deklaratën e sotme të presidentit Bush, ju pash që diskutuat pak minuta me të para fillimit të seancës. Çfarë biseduat? Ishte një takim i rastësishëm, por i treti brenda një kohe të shkurtër. Folëm sigurisht për Shqipërinë, për shpresën e Shqipërisë që do të kurorëzohej pas pak minutash me hyrjen e presidentit dhe kryeministrit në sallë si përfaqësues të vendit të ftuar për të bërë antar. Folëm për vendimet e tjera të mëdha, folëm pak edhe për Gjeorgjinë dhe Ukrainën, si edhe për fqinjen tonë lindor Maqedoninë. Zoti ministër, doja t'ju bëj edhe një dy pyetje që lidhen po me samitin e sotëm. Maqedonia ka shpresuar deri sekondën e fundit që do ta marrë ftesën falë mbështetjes amerikane, por është bllokuar nga vetoja greke. Ç'shanse ka Maqedonia që ta marrë ftesën? Sigurisht ne shpresonim si vend fqinj dhe si bashkëruktues me Maqedoninë që dhe Maqedonia do ta merrte ftesën sot. Maqedonia ka bërë përpjekje të forta në këtë drejtim, ka patur reforma të suksesshme, por mosmarrveshja me Greqinë për shkak të emrit duket se në çastin e fundit është bërë pak apërcyeshme. Aleatët kanë paralajmëruar gjithsesi si vetëm. Aleatët kanë dhënë një mesazh të qartë. Mesazhi është që dyert e aleancës janë të hapura, ndoshta edhe pa formatin e një samiti, menjëherë sapo kjo pengesë formale të bjerë. Pra kërkohet një angazhim i të dyja palëve, një angazhim serioz për të mejanuar këtë çështje e cila në fundit ka prekupuar të dy palët për më shumë se 15 vjet. A do ta çojë, a rrezikon që mosmarrja e ftesës ta çojë Maqedoninë në zgjedhje e para dhe e dyta, a mund ta vonojë kjo njohjen e pavarësisë Kosovës nga Maqedonia? Sigurisht që marrja e ftesës i kontribon stabilitetit brendshëm politik të çdo vendi dhe në këtë kuadër do të kontribonte për stabilitetin e brendshëm politik të Maqedonisë. Megjithatë kemi të gjitha arsyet të besojmë që ashtu si deri tani klasa politike e fqinjit tonë lindor, e cila ka kaluar teste edhe më të vështira më përpara, do të vazhdojë të jetë përkushtuar ndaj objektivave të saj euroatlantike dhe europiane dhe veçanërisht këtu faktori shqiptar do të vazhdojë të luajë rolin e vet vendimtar. Sigurisht ka një rol vendimtar. Shqiptarët, faktori politik shqiptar ka provuar që ka një peshë shumë të madhe dhe ka një rëndësi të jashtëzakonshme në stabilitetin politik të Maqedonisë dhe në aspiratat euroatlantike dhe europiane të Maqedonisë. Dhe kjo është plotësisht në përputhje me atë që ne kemi thënë vazhdimisht. Jo vetëm Shqipëria, por shqiptarët, kudo që janë sot agenti më i fortë pro-perëndimor dhe pro-europian në Europën juglindore. Ndërkohë, kam dhe një pyetje të fundit që lidhet me pozicionin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Presidenti Bush ishte në një farë mënyrë, nëse përdor një shprehje që nuk është shumë politike, stari i samitit. Jo vetëm i samitit, por edhe i gjithë vizitës në Rumani, madje mediat rumane ishin fokusuar më shumë tek vizita e presidentit Bush sesa tek vetë samiti. Por ndërkohë kishte shumë komentatorë sot që në tryezat e shtypit shprehishin që pamundësia për t'i dhënë ftesën Maqedonisë, një lloj dështimi në raport me ftesën për ftesë të tjetër lloj për Ukrainën dhe Gjeorgjinë, ishte një lloj dështimi i imponimit amerikan. Unë nuk e shikoj kështu. Përkundrazi, mendoj se samiti i sotëm për të qenë historik për Shqipërinë, për shqiptarët, për historinë e tyre kombëtare, për të qenë një samit historik edhe për Kroacinë, ka qenë një samit historik në vetvete.
Ky është samiti i fundit ku presidenti Bush merr pjesë si president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por ai ka arritur brenda një kohe shumë të shkurtër të zgjerojë aleancën në dimensionin më të madh gjeografik që ka qenë ndonjëherë mundur, duke pranuar Shqipërinë dhe Kroacinë në këtë samit dhe duke pranuar një numër të madh vendesh në samitet e kaluara. Nga ana tjetër, presidenti Bush ka shpalosur një vizion për sigurinë, i cili edhe një herë thekson dimensionin politik të aleancës, duke i kujtuar në këtë rast Rusisë se nuk ka asnjë arsye të trembet nga rrethimi nga vende të cilat kanë të njëjtat vlera si antarët e aleancës, këto janë demokracia, shteti ligjor dhe respekti për drejtat e njerëzit. Edhe në këtë kuadër, presidenti Bush ka korrur një sukses diplomatik, sepse në mënyrë çuditshme, duke i bërë rezistencë dhënies plan veprimit për antarësim për Gjeorgjinë dhe Ukrainën, vendet e aleancës u detyruan të pranojnë një kompromis ku gjua politike është shumë e fortë. Gjua politike përdorur për Gjeorgjinë dhe Ukrainën thotë që këta dy vende do të bëhen antarë të aleancës, pra nuk ka asnjë dyshim në këtë drejtim. Nga ana tjetër, Maqedonia, e cila sigurisht krijoi jo pak stres dhe ngërç në momentet e fundit, përsëri e ka rrugën e hapur. Sigurisht duhet që të zgjidhet një çështje e cila përbën një shqetësim legjitim për një nga antarët e aleancës. Faleminderit zoti. Faleminderit ju. Të nderuar teleshikues, kjo ka qenë një emision i improvisuar shumë kilometra larg Shqipërisë në një prej samiteve më të rëndësishme që Aleanca Atlantikut ka pasur ndonjëherë, samiti i Bukureshtit, samiti jo vetëm më i gjerë, samiti që ka zgjeruar NATO-n me dy vende të tjera dhe me një tretë që është kandidati potencial dhe i mundshëm drejt zgjerimit. Por njëkohësisht ky është edhe një samiti i cili ka sjellë zyrtarisht ftesën Shqipërisë për ta bërë antare të NATO-s. Është një nga momentet të jetë rëndësishme Shqipërinë, sepse sikur se e thash dhe në fillim të emisioni, është hera e parë ose hapi i parë konkret i Shqipërisë drejt rrugës integrimit që kemi ndëruar për një kohë gjatë, drejt asaj rruge të cilën shqiptarët kanë filluar ta kërkojnë që në dhjetor vitin 1990 me parrullën e famshme të asaj kohe e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Është një emision disi ndryshe, një emision në cilin ju keni ndjekur intervistat e presidentit Bamir Topit dhe të kryeministrit Sali Berisha. Keni ndjekur dhe një herë të përsëritur të gjithë seancën historike në cilën Shqipëria ka marrë ftesën për antarësim NATO. Nuk ka asnjë dyshim se të marrësh ftesën për të antarësuar NATO nuk do të thotë thjesht kesh bërë përpara një hap pozitiv, do të thotë kesh marrë mbi supe detyrime shumë të mëdha, detyrime të cilat do ta çojnë Shqipërinë drejt reformave ose e obligojnë Shqipërinë që të bëjë reforma të thella, e obligojnë Shqipërinë që të ecë pakthyeshmërisht në një rrugë me ritmin dhe me rregullat e bashkësisë ndërkombëtare, kësaj bashkësie, e këtij klubi politik dhe të sigurisë siç është NATO. Padyshim, një arritje shumë e rëndësishme të cilën Shqipëria duhet ta justifikojë për të vijuar më tej. Ka qenë një arritje e rëndësishme për gjithë shqiptarët, sepse ashtu sikur se keni ndjekur gjatë këtyre transmetime janë ndarë në një farë mënyrë dy epoka. Epoka e një Shqipërie të izoluar, të vetme që tentonte të bëjë pjesë e familjes europiane, me epokën kur Shqipëria tashmë ka filluar të jetë pjesë e familjes europiane dhe të eci me ritmin dhe me filozofinë e kësaj bashkësie. Ka qenë një periudhë ndarëse për treguar që Shqipëria nuk ka kthim mbrapa dhe që rruga drejt demokracisë është rruga e vetme e saj. Ka qenë një transmetim, sikur se thash, që është bërë nga 1000 kilometra larg, një emision i improvisuar, por që shumë prej nesh do ta kujtojnë gjatë. Do ta kujtojmë të gjithë ata që për vite të tëra janë mësuar me idenë e mbrojtjes nga NATO, me idenë e mbrojtjes nga Traktati i Varshavës, me idenë e parrullave të famshme komuniste që dhe bar ham por parimet s'do t'i shkelin, me atë idenë e parrullave që Shqipëria është një kopër shkëmbor në juglindjet e Europës, një kalaj patundur në brigjet e Adriatikut. E gjithë sarsoj parrullash izolacioniste, padyshim absurde në filozofinë e tyre, që tashmë na bëjnë të kuptojmë se sa të vetmuar, por padyshim dhe absurd kemi qenë në qëndrimet tona. Që sot fillon një epokë e re, një epokë që shumë të rinj do ta kujtojnë ose do ta ndjejnë si periudhën e të qenit të barabartë me moshatarët e tyre kudo në botën e qytetëruar. Nga pallati i vjetër Nicolae Ceausescu i shndruar në një pallat samitesh si ky aktuali, ku mbajt samiti i NATO-s, ku Shqipëria mori ftesën, ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim te njëjtën e ardhshme. Ndryshimet e vrullshme të pas viteve 90 bën të qartë se Aleanca kishte hyrë në një periudhë ku aftësitë e saj për t'u adaptuar do të kishin të vështirë të ndiqnin ndryshimet që po ndodhnin në terren. Pikërisht nevoja e përfshirjes së demokracive të reja në NATO kërkonte dhe gjetjen e hapësirave për t'u lejuar këtyre vendeve antarësim në Aleancë. Shqipëria është vendi i parë nga ish bloku lindor komunist që aplikoi për antarësim në NATO. Në nëntor të vitit 91, një delegacion i Ministrisë së Punëve të Jashtme që merrte pjesë në një mbledhje të OSBE-s në Prag, kërkoi dhe vendosi kontakte me zyrtar të lartë të Aleancës. Një vit më pas, Shqipëria aplikoi dhe u pranua zyrtarisht në Këshillin e Bashkëpunimit të Atlantikut, ndërsa dhjetori i vitit 92
do të shënonte vizitën e parë zyrtare të ish-presidentit Berisha në selinë e NATO-s. Në mars të vitit 93, Shqipërinë e vizitoi sekretari i përgjithshëm i NATO-s i asaj kohe Manfred Werner, i cili në mesazhin e lexuar përpara kuvendit të Shqipërisë ofroi mbështetjen e aleancës për bashkëpunimin e mëtejshëm. Vitet që pasuan shënuan hap pas hapi afrimin e Shqipërisë në NATO. Në maj të 96-s, ish-sekretari i asaj kohe Solana erdhi në Tiranë dhe kur dukej se antarësimi ishte shumë afër ngjarjet e 97-s, bën të pamundur pjesëmarrjen e Shqipërisë në raundin e tretë të dialogut, duke e përjashtuar atë nga procesi i zgjerimit që u vendos në samitin e Madridit të po atij viti. Në gjysmën e dytë të vitit 97, Aleanca ofroi asistencë për riorganizimin dhe ringritjen e ushtrisë shqiptare, ndërsa 2 vjet më vonë, ashpërsimi i krizës në Kosovë dhe fillimi i operacioneve ajrore kundër Jugosllavisë e nxiti afrimin e mëtejshëm të Shqipërisë me NATO-n. Shqipëria ofroi asaj kohe mbështetje të pakushtzuar, duke vënë në dispozicion të Aleancës baza detare ajrore si dhe akses të plotë në të gjithë territorin e Shqipërisë. Pas operacioneve në Jugosllavi, më 2 maj të vitit 2003, Shtetet e Bashkuara, Shqipëria, Kroacia dhe Maqedonia nënshkruan në Tiranë Kartën e Partneritetit, e cilësuar si një hartë rruge për integrimin euroatlantik të këtyre vendeve. Nënshkrimi i kësaj karte solli asaj kohe në Tiranë dhe ish-sekretarin amerikan Colin Powell. Një vit më pas, kryeministrat e vendeve të Atreshit morën edhe mbështetjen e presidentit Bush, i cili në ceremoninë e ngritjes në shtëpinë e bardhë të flamujve të 7 antarëve të rinj të NATO-s, tha se Shqipëria, Kroacia dhe Maqedonia, të bashkuara në Kartën e Adriatikut, po ndërtojnë demokraci të forta, të cilat mund të kontribuojnë në përpjekjet e NATO-s në botë. Duke qenë prioriteti të gjithë qeverive të pas viteve 90, procesi i antarësimit të Shqipërisë në NATO ka vijuar vit pas viti, me plotësimin e standardeve politike të aleancës, por edhe me përfshirje në strukturat e saj ushtarake. Edhe pse në mënyrë modeste, Shqipëria është përfaqësuar në misionet ushtarake të NATO-s në Bosnjë-Hercegovinë, Afganistan apo dhe Irak. Kjo përfshirje, si dhe fakti që mbështetja e publikut për të qenë në NATO është nga më të lartat e vendeve kandidate, kanë qenë faktorë jo pak të rëndësishëm, të cilat ndikuan në vendimin e vendeve anëtare për të plotësuar kështu ëndrrën e vendit që ka vuajtur më shumë gjatë epokës së komunizmit, por që ishte i pari që u përpoqte ishte pjesë e aleancës më të madhe perëndimore. Thank you.